Moret e mund por. Moret. Këtë pamje nga ndjekja dhe aksidenti se disa kosovarë ja bën 2 personave të cilët i kishin plashitur në Holand. Fillimisht 2 personat në veturën e zezë, që po ishin në pamje, i kishin ndaluar 4 kosovarët duke u paraqitur si polic, duke u kërkuar dokumentet dhe të deklaronin të hollat që kishin me vete. Pasi kishin marrë nga kosovarët dokumentet dhe rreth 20.000 euro, personat e dyshuar kishin vrapuar për në makinë duke u larguar nga vendi i ngjarjes. Por mbrapa tyre ishin vënë 4 kosovarët që tashmë kishin kuptuar se janë viktima të këtij rasti. Elbonita Bazi, Valjan Begolli, Përparim Sadiku dhe Jedmir Haliki, të cilët pas disa minuta që kishin ndjekur të dyshuarit, kishin arritur t'i godasin me veturën e tyre dhe t'i hedhin në një liçen të zonës. Njëri nga të dyshuarit kishte arritur të ekte nga vetura, ndërsa tjetri është kapur nga viktimat e rastit, të cilët kishin telefonuar policinë. Ngjarja ka tronditur zonën pasi që ishin aktivizuar forcat e mëdha policore, përfshirë këtu edhe ndjekjen nga ajri për të lokalizuar të dyshuarin e dytë. I njëjti tashmë është kapur dhe arrestuar nga policia holandeze dhe 20.000 eurot i janë kthyer kosovarëve. Pas deklaratas që kanë dhënë në polici, 4 kosovarët janë lënë të lirë, ndërsa ngjarja ka bërë bujë të madhe edhe në mediat holandeze.